Ndryshe nga zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, kur u futën në garë jashtë koalicionit të PD, LZHK tashmë ka nisur bisedimet për të bërë pjesë të aleancës. Dashamir Shehi shprehet se janë bërë pjesë të ryezave të përbashkëta, ku edhe kanë dhënë propozimet e tyre. Ne jemi përfshirë në një farë mënyrë. Kemi marrë pjesë këto tavolinat që ka ndërtu ky zoti Asimja. Sali Berisha ka pranuar kërkesën për kalimin në një sistem zgjedhor proporcional, sipas kërkesës së aleatëve, por Shehi ka edhe një shtesë në këtë skem. Pragu zyrtar sot ka qenë 2.5. Edhe gjykoj që është një prag i pranueshëm për Shqipërinë. Për koalicionet ka qenë 4, domethënë për ta ngritur pragun më tepër, them që s'është e vlefshëm për Shqipërinë, sepse ka forca të reja që duan të hyjnë edhe pragu 5%, siç kam dëgjuar, është relativisht i lartë për një demokraci të re. Jam për proporcional kombëtar. Rëndësishme është të jetë proporcional kombëtar e para. E dyta e rëndësishme është që të jetë lista të hapura. Ose të futet pjesërisht majoritari, siç ishte një herë një kohë, që qytetari për te flamurit partisë gjykoi edhe për përfaqësuesin që ka për deputetin. Një koment ai e pati edhe për protestat e vazhdueshme të opozitës, ku sipas tij tashmë ato janë shtëruese dhe pa rezultate konkrete. Që protestat janë një nga format e luftës demokratike. Këtë që më ha njëri Jakosh, sheshi pjaca atje. Jerë 2 javë thërrat Berisha protest. Mi po realiteti është ky. Që dhe ajo protesta po vjen duke u rrudh, duke pse? Se nuk është më protestë, është bërë rutinë kjo. Ti e thërrat çdo 2 javë, çdo ditë hanë mbledhen atje. Mi po njeriu kur del protestë, del për të rrëzuar qeverinë, prandaj thon protestë. Qofse ti e redukton, i lodh njerëzit nga 5.000 bën 2.000, bën 1.000, çe vlerë ka? Do të jetë ryeza e radhës e opozitës që do të dalë me një projekt konkret të cilin Partia Demokratike do ta shtyjë më pas në Komisionin e Reformës Zgjedhore për ndryshimin e kodit elektoral.